Sa më lart i ngjitemi perlës së bukurive natyrore të Kosovës, aq më bukur duket. Rugova ka 13 fshatra, se cili është më i bukur se tjetri. Këtë herë jemi nisur për në fshatin Shkrel. Arritëm në fshatin Shkrel, një paraj se bukurive. Por kësa radhe nuk do trajtojmë kapacitetet natyrore të këti vendi, por do të shohim kurorën e bukurisë së saj. Hajde në ndisni ta shohim se si duket ajo kurorë. Arritja në destinacionin e dëshiruar, sa po shë këtë hotel të bënd të mendosh si kur je në ndonjërin prej shteteve të Evropës. Atër mirë se erdhët në ambientet e Grand Hotel Belushit. Grand Hotel Belushit është një ndër hotelet më të prestigjioze në Kosovë. Është hap që 2 ditë, në datë 22 korek. Për më shumë ju shaftu të vizitoj më cilat e mënshme të hotelit. Falenderoj. Atëherë këtu gjindem në hapsirën e lobit. Këtu është bari i hotelit, që shërbejnë vetëm klientat cilët lejnë në hotel. Këtu mbrava neve është recepcioni. Si për i kemi dhomat, kishim vazhdu ka pjesa e restorantit edhe terasave që kishojnë pak të gjithë bashkë. Atëherë, këtu jemi në pjesën e restorantit, që është në mranda hotelit. Këtu është njëri në restorantit me prestigjozë që të ambientit hotelit që i fësëdën. Aty për jashtë është terasa në gjama, ku shërben pijet, desertet ndryshme, ushqime pak ma tjeta, njëjtën kohëve, kafe, qaj, langë. Qëfar kapacitet e ko restorantit? Kjo hapsira këtu për mënda i ka 200 persona kapacitet, hapsira në gjama i ka 180, restorantit e mengjesëve i ka për 150 persona, edhe terasa, ta që kena me dalë në verandë, i ka 500 persona. Besi përshojmë këtu pjesë e kuzhinës, qka ofrën si kuzhinë? Hoteli ofrën shëllëshmëri të ushqimeve, ne jemi mundu pasi jemi pjesën e rrugovës që dominon pak ushqimi tradicional, ushqimi zonës. Kjo këtu është kuzhina e ushqimit tradicional, furat, furaticave, edhe kuzhina e ushqimit internacional. Qëfar ushqime tradicionale konkretisht? Duke fillu nga fria, liqeniku, mazazime, mishi kingjit, mishi edhit, gjitha llojet ushqime tradicionale shqiptare i posedojnë në menyn tonë. A shkojmë pak në veranë, dalim shojmë edhe pak. Besi, fillu me dojnë veranë, po hapsirat këtu s'pas kanë fund. Qëta është kjo hapsirë, qëta shërbem kjo? Atëherë na jemi këtu të pjesa e restorantit të mëngjesëve. Kjo hapsirë na shërbem për mëngjesë. Klientë të dhëtë dajnë hotel, shërbejnë këtu të tavlina bufe, ku ka shumë lojshmëri të ushqimeve. Do më thonë, është pjesa e ndare, restorantin ndonë vetëm për mëngjesë të mësakirëve hotelit. Zagonisht është truezë suedeze? Po, është bufe e hapme, është bufe e hapme. E njëjtë asonë në shërbën për dreka darka të eventeve të ndryshme, seminarëve, konferenca, që e mundu mi klasifiku që mësafirëve dhomave të hotelit mos që pëngojnë klientët e tjerët, apo e kundër ta, se cila hapsirë të këtë vetën. Atër po bashkëm të pjesa e verandës. Falenderoj.
si një super verandë, një super pamje. Po, momentalisht jemi në pjesën e verandës. Tu mbrapa neve është pjesa e stankave që shihet, edhe pjesa e bogës. Kur jemi te pjesa e verandës, ne këtu mbrapa këtë anën e kundërt kanë me përfundu shumë shpejt pjesa e rançit. Hoteli ka me posedu edhe rançin, momentalisht posedojmë edhe pjesën e kalerimit, posedojmë edhe pajtonat me kual, ka me pas edhe aktivitetet ndryshme si motorat të rrymë me porës, motorat për male, bicikleta me rrymë, bicikleta pa rrymë. Dhe më thonë, nuk po ofrojmë vetëm akomodim edhe ushqim. Jemi mundu edhe atrakcion, përshkak se ideja është mes me ardhë një musafir me qëndru një natë apo dy, po thjesht të kaloj një pushim pak ma gjatë. Atëherë, këtu është pjesa e recepcionit, në spas. Në këtë kronë e djerë është fitnesi i hotelit, që është pjesë në spa. Ashensori që sjellë klientë prej dhomës, prej koridoreve, pjesën e spas. Qëka gjithë këtu recepcionin e spas? Në recepcionin e spas, klientë mundet me gjithë qatë që kanë nevojë. Pjesën e peshkirit, bademantilit, papuqe, qa do që nevojitet për në spa. Ky ambient, si pjesë Grand Hotel Belushi, është vendi i relaksit në të cilin çdo kush futet me kënaqësi, por pasi që e shijon, përton të del nga këtu. Aty gjeni pishin për të rritur dhe fëmi, 4 sauna të ndryshme, dhomë relaksi, jacuzzi, e shumë çka tjetër vetëm për kënaqësinë e shpirtit tuaj. Po ashtu, hoteli posedon edhe dhomën e kripës për të vegjëlet të rritur, e cila ndihmon në forcimin e imunitetit tek njeriu. Çdo gjë në këtë vend është krijuar me shumë dashuri e kujdes dhe vërtet hoteli i ngjan një vepre artistike. Në katin e dytë gjenden tre salla të ndryshme të konferencës për organizime të ndryshme dhe me kapacitet varësisht prej kërkesës që keni. Këti hoteli prej 20.000 metra katror nuk i mbarojnë hapsirat atraktive, por tani përshkojmë për të kuptuar më shumë se si duken dhomat e gjumit. Atëherë, kjo është njëna prej dhomave standarde me pamje ballore, cila posedon mini barin, posedon kutllukin për kafe dhe qaj, posedon banjon, edhe ka këtë pamje prallore për para. Çfarë dhoma tjera ofron kjo hotel? Ofron dhoma me shtrata të fin, ofron suita familjare, ofron suit presidenciale, që do të thot i ka 5 dhomave. Sa dhoma janë gjithsej? Objekti i hotelit ka 100 dhoma, pjesa tjetër e bashkës që ishin 2 kate që janë vilat, që dikush do në pak ma privat, i posedojmë 10 dhoma, që i bje 110. Gjithë ky investim është bërë nga vëllezërit Belushi, biznesmen me nam në botën perëndimore. Si vendoset që me ardhë me bo një investim tjilë në fshatin Shkrel? Ishte rastësi. Do më thonë se unë jem dalë 16 vjeqarë jem dalë në Gërvet, jetoj që 40 vite jetojmë në Austri, në vëllezër. Dhe më thonë, unë nuk e disha se ekziston pjesa e bjerë, si shankon kur njëtë. Ishte një rastësi që dolem rastësisht me dikon një po dëmeq këtu, dhe u manhita me bukurin që e ka bjerështë e rrugovës. Aty filloja ideja, duke i pa që në këtu bjerështë që i ka kryu Zoti, munges këtë investimeve këti nivelli dhe munges e këtyne dhe ajo gradualisht në epi një vullnet që na me kryu diçka në përmasa krejt tjera për shamon, standartit botënor, që mi ofru njerëzve tur,
vendit tonë, dhe më thonë pejse dhe Kosovës, që dhe mos se këtu kanë qumë shumë qef kanë marrë dhe shqiptarët e Shqipërisë, Maqedonisë dhe të Malit Zi, që t'ja ofrojmë një komiditet evropian që të ndijen, dhe më thonë, sikur në Evropë dhe t'i kanë gjitha standartet evropiane. Aje është ai farë cili jonë që me arritë dhe besoj që e kemi rritë që atë farë cili që ka kemi pasë ndërmen të bëjtë. Grand Hotel Belushi ofron çdo gjë që njeriu mund të dëshiroj për të kaluar një pushim të këndshëm.